vjen kërkoj të lëviz, të bëj një lëvizje tektonike brenda saj, nuk dua të paragjykoj. Mund të jetë bërë për të, zoti Bumçi hodhi tezën që është bërë për të destabilizuar opozitën, por ndoshta i ka dhënë mundësinë dhe të reformohet, por është e pabalancuar, është pa ekuilibër, pra nuk ndodh kjo gjë me të majtën. E cila vështirë të quhet e majtë për shkak të mentalitetit dhe politikave që ndjek. Ktu është absurditeti, kjo mungesë e ekuilibri. Për këtë po flasim dhe kjo më shtyll dhe më tepër që të kërkojnë një farë llogarie ndaj Departamentit Shtetit, sepse pavarësisht reagimeve të partive politike në Shqipëri, që ne jemi mësuar ta shihim të gjithë tonë, vodhi ky, vodhi ai, ajo që më bëri më tepër përshtypje ishte reagimi ambasadores amerikane, ku këto probleme që u pan me video ndaj zgjedhjeve ishin komplet, do me thënë, u minimizuan si kur mos kishte ndodhur asgjë dhe rezultatet e zgjedhjeve u pranuan shumë shpejt. Okay? Kjo ishte gjëja me vështirë që unë akoma nuk përcjell dot. Po, më kupton? Po, e kanë shumë shqiptarë që jetojnë jashtë, aktivistë, politikanë, shqiptarë që jetojnë jashtë kanë të njëjtin shqetësim. Si u arrit të tretet. Megjithatë, ky është fakt sot, Besa. Ky është fakt. Po. Jemi në këtë moment.